Sa do të të me prit gruja burin që është në përëndim, pasish kur jemi fejuar, fjallët kanë qenë për një kohë të shkurt. Sa kanë qenë kohë të shkurt, ka qenë mirë me definue. Gruja ka të drejt me kërkue burin, me arë burri grusin 4 mujnë, 5 mujnë, maksimumin 6 mujnë dhe të marë të shpia. Me najtë ma shumë, vetëm me leje në grus, me pajtime në saj. Nëse gruja ngull kam që burri me arë duhet cilët burri. Nëse burri e që janë krytë për pjethët nuk dhënë se një burë, zvion e heqdu 3 vjetë, atëre gruja ka të drejt me nda, gjukatë si ndanë grunë prej asti burri. Sepse aj nuk o kanë zërë për gru, pa më varësështë ta ka të tëra nuk kaneve, nuk në interesan për momentin, ndërsa kje motra jungë këtu, kaneve për burë, aj nuk dhe me plecu dëshirat, dhe ne ndajmë, nuk e lojna pengë, dhe thujna orë në motër, zgedhe mërë një burë tjetër. Po?